Jemi së bashku drejt për drejt në faksion stani më në hapësiron e intervistës. Kam kajsin që si çdo të djelë me mua në studio të jetë bashkuar avokati Altin Goçaj. Përshëndetje avokat, faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi që jam përsëri. Do të ndalemi në fakt tek zhvillimet kryesore të javës, tek ato më të rëndësishme që për hir të së vërtetës lidhen me konflikte të shumta, duke patur parasysh zhvillimet që vijnë nga Kosova që janë reflektuar edhe në Tiranën zyrtare, por ditën e sotme me një zhvillim shumë të vështirë në fakt që lidhet me luftimet në jug të Izraelit. Nuk e di avokat, për ta nisur fillimisht nga Kosova, duke patur parasysh të gjithë situatën e nxehtë atje dhe ministerialin që humbahet, zhvillimet e shumta si keni parë. Në fakt ju thot konflikt, po konflikt kemi atje dhe këtu. Da. Kemi gjithkohës konflikt, me fjalë, ne jetojmë në një moment konflikti total, konflikti të gjithëve kundër të gjithëve. Në Kosovë konflikti nuk është midis brenda klasës politike të Kosovës. Natyrë ka mos marrveshje, por shohim një lloj solidariteti që kemi pas kopa e parë. Sepse janë ndier si tush komplet si tush e njëta palë përballë një pale tjetër që është pala serbe. Domethënë, nëse Albin do të ishte më i vëmendshëm ndaj opozitës, ne do kishim një qendrim kështu, ke presur spektakolar të përbashkët në një linjë, po Albini vazhdon të jetë injorues ndaj opozitës. Ndërkohë që në këtë moment ta përdorosh konfliktin vetëm për të marrë vota për vete, pse thosh e dëmton zgjidhjen e problemit. Mund të kesh përfitim personal, po kauza në përgjithësi dëmtohet. Që do thotë, aty mungon një lloj, si thosh, dëshire e vullnetit nga Albinit për të gjetur gjuhën me gjithë klasën politike kosovare. Kjo duket dhe ke mos nevoja e tij për të krijuar koordinim në këtë lloj gjëje, që është kërkuar vazhdimisht nga opozita pavarësisht kritikave, po unë opozita ti realisht normale dhe sakt dhe të shenjëstruar mirë, targetuar mirë, shoh vetëm Haradinaj, me thonë të drejtë, nga ato mënyra si reagojnë tjerët. Dhe si personazh i cili ka një qasje qartë problemit është Edita Tahiri, që është okay fare në pozicionet e saj. Nga ana palës serbe ne shohim që në Serbi tashmë kemi si thosh një hall të madh që i ka zënë. Serbët po kërkojnë një alibi. Janë në luftë të madhe për gjetur një alibi. Alibia është për të mos dalë nga ata si Hamasi në sulm ndaj një vendi tjetër. Më kupton? Unë shoh që serbët nuk po gjejnë dot si thosh alibin më të përshtatshme. Dhe janë në konfuzion duke diskredituar vetë alibitë e tyre. Ata po shpikin tani sikur kjo operacion ka filluar nga Bosnia për të shkuar drejt Kosovë pa njoftuar Serbinë. Pra një rrenë kaq e madhe se si funksionon influenca serbe në Bosnjë dhe si influencon influenca serbe tek bandat e veriut Kosovës. Ne dim shumë mirë se si është i përfshirë Beogradi, por këtu del një problem. Këtu del një problem. A është Vučić realisht presidenti Serbis në kuptimin e fuqiploti? Apo mos është Vučić thjesht shefi ose më saktë ministri i propagandës Miloševićit ende në detyrë. Pra është njeru i PR, ai që duhet flas, papagalli serb. Sepse un kam krijuar bindjen këto tre javë të fundit që ne nuk kemi dhënë kurrë rëndësi dhe kemi bërë gabim të gjithë, që s'kemë dhënë kurrë rëndësi se si funksionon kasta e Beogradit. Kemi dhënë rëndësi vetëm personazhit, Vučić në rast. Ata kanë vënë një kryeministre si thosh si një lloj sekretare, si një lloj asistente, si një lloj shefi marrëdhënies publike, që është një rikot, pas një pushtet, pas një kapacitet, thjesht është lesbike për t'i thënë Evropës si ne jemi kështu open me juve, më që në Serbi i hynë në drus homoseksualve kur dalin protestat e gay pride. Dhe po ta shohësh, ne nuk kemi bërë një pyetje që tash del e qartë e rëndësia e kësaj pyetje. Kur themi ne, flas analistët, njerëzit që janë marrë me çështjet e politikës rajonit dhe gjeopolitikës, që në Serbi ekziston një kast e fuqishme, e krijuan luftë. Kjo vjen nga komunizmi dhe kjo kastë është pasuruar. Kjo është një kastë fuqishme financiare në Serbi e cila drejton politikën serbe. Kjo ka vrarë një kryeministër, Gjindjic, 20 e sa vjetë parë. Një kryeministër e hoqin qafe sepse ai u bë gati për të çuar kriminalet e Serbisë në Hag. Ne kemi të bëjmë një kastë të rëndësishme e cila e ka gjithë jetën me Putinin dhe me Rusin. Kjo kastë ka parë me rrezik marrveshjen e Vučićit me Evropën, kështu e quajnë me Evropën, jo me Kosovën, për shkak se loja europiane e shkopit dhe karrotës, që Serbia të thekok nga Europa, jo nga Rusia, lidhe gjithmonë duke shitur veriun e Kosovës. Më dhënë, kjo është pozicionit tipik që kanë ndjekur Europa këto 20 vjetë, se tishtë për Amerikën, ishte zgjidhë me koha jo punë. Dhe në këtë kuptim, kasta serbe, i ka dhënë përgjigje Europës, Putini.
sepse dhe dy kapelet që mbanin dy personazhet kryesor në operacion ishin tipike Wagneri. Dhe vetë mesazhet që dhanë, dhe vetë armatimi, dhe vetë procesi, dhe vetë mënyra, dhe vetë teknika që gjonë, dhe mënyra, si thosh, dhe diversioni kishte të njëjtën teknikë si në Ukrainë. Të rusëve. Domethënë, ishte një mesazh që ne e kemi fytyrën këtej dhe jo ande. Për të, sepse kjo kasë serbe nuk i intereson shumë të ketë influencë evropiane brenda. Nga ana tjetër, Edi Rama, krejtësisht i kapur nga Network-u Soros, dhe duke qenë se projekti i kasës serbe ishte ti thot popullit serb, që këta të Evropës na e morën Kosovën, këta na e kanë me të keq, pra duhet të kthejmë kokën nga Rusia. Soros, i cili mund dali, si thosh, e sakrifikuar në këtë histori, ka përdorur gjithkohës në këtë moment, sidomos, Edi Ramën që ai të shprehet në favor të tezave serbe, që është konferenca ndërkombëtare, që është përcaktimi i fuqisë Kforit si fuqi, në fakt dhe të Uleksit, si fuqia bazë e kontrollit të veriut të Kosovës, që do të thotë me fjalë tjera, këto fjalë që Edi Ramën nuk mund t'i thoshte kur, asnjë çast, në asnjë sekond, pa kërkesën e Alex Soros, sidomos në këtë moment që Rama e dinte se sa shumë do t'i kushtonin këto fjalë në krimin dhe një reagimi të plotë të opinionit publik kosovar, pa dallim, se u kuptua që e përpunon ai si avokati Vučićit të mes. Në fakt Rama është detyruar ta bëj, sepse këtë ja kërkon Alex Soros, i cili këtë gjë ka vetëm gjë që mund t'i thotë popullit serb, që nuk gjen e keqja nga Alex Soros. Domethënë nuk, në një moment ai mund të ndihet vetëm sakrifikuar. Në një pozicion si këtë, për shkak të dim, raporti i Rusis me Soros. Dhe në këtë logik, Vučić është midis dy zjarëve, zjarët rus dhe zjarët europian. Dhe në këtë moment Rama është sitush avokatit. Zgjidhje parakoshme me Serbi, do të shojmë se çfarë do nxjerrin, nuk e dim, nëse do të fitonin forcat liberale pro-europiane, apo do fitonin forcat pro-ruse, këtë nuk e dim. Mbase këto gjëra që ndodhi në Kosovë janë dhe si thosh një element, një ingredient i fushatës elektorale serbe. Por ajo që dim dhe është e sigurt është, sot Kosova është në avantazh sepse është viktimë publike e një armiku të diskredituar që shkapur me presh në duar në veri të Kosovës me armatime të rënda për të prodhuar një konflikt. Pyetja është si ka mundësi që serbët e bën pikërisht në një moment caktuar gjithë operacion që duhet ishte shumë herë më i madh, jo për 30 veta, po për 300-400 veta, pikërisht momentin që vjen kjo javë që kaloi, që sapo erdhi, ku ne kemi një operacion të Hamasit, krejtësisht të çuditshëm, në mes të ditës diellit, një rrufen qell pastër në Izrael. Ku është një lidhje mes dyjave? Unë kam marrë tu në mision vjet dhe kam thënë që shtatori pritet të ketë shumë problem, po vjet. 2022-shit. Ishte koha kur ndodhen gjarret në veri të Kosovës me targat për plasje. Ka qenë data 31 korrik. Dhe unë jam referuar se tush shtatorit si një muaj zjarri, sepse do fillon të thojsha Izraeli me Iranin, thojsha Greqia me Turqin, Irani me Pakistanin, Tajvani me Kinën, pra një bot e gjitha në zjarë. Dhe kush e di se shpresim në këto vende të edhe në Amerikë Latine. Në pjesën e gjithmonë të përplasjes që kishte në Venezuelë. Në fakt, asgjë s'ndodhi, përveç se vazhdoi konflikti rus. Këtë vit filloi Afrika. Filloi Kosova, ishte operacioni dështuar i Serbisë. Kemi rastin e Hamasit. Tashmë frika është se mos ndodhë ndonjë gjë me Tajvanin. Ka një plan pra, ka një trend, ka një, si thosh, gati, një shpërthim për të kryuar një zinxhir zjarri kudo në botë. Por çfarë po ndodh? Harrojm ku jemi, çfarë date. Ne jemi një vit para zgjedhjeve në Amerikë. Dhe nëse ne jemi një vit para zgjedhjeve në Amerikë, ne u mësuam tashmë, e kuptuam lojën. Nëse jemi një vit para zgjedhjeve në Amerikë, do fillojnë viruse, vaksina, luftra, rrezik dhe shpërthime atomike. Edhe cilja do vinë nga Amerika? Jo, është e kundërta. Këta janë gjithë operacione ndërkombëtare, sepse lufta e vërtet nuk bëhet as në Ukrainë, as në Afrikë, as Izrael, as në Kinë, po bëhet në Washington. Që është lufta midis liberalëve dhe konservatorëve. Që është lufta e vërtet nga cili drejtim do shkojë bota. Kur ne kemi tashmë të qartë nga Trumpi, që ai thot luftë me Ukrainën do ketë, për 24 orë mbyll, apo jo? Nuk do të kishte ndodhur kjo lufta me Hamasin, thot sikur të isha unë president, s'ka shanse dhe ju e mbani mend marrëveshjet e paqes që po bënte atko Trumpi 2020-ën. Ne kemi, si thosh, një konflikt në Kosovë ku ne e dim që
si konflikt, nuk kemi asnjë konflikt Kosovë. Kemi një operacion, një diversion të serbëve në Kosovë, që nuk do ndodhte, po ishte Trumpi president, se më mend si uli të dy palët para në shtator 2020 dhe i detyroi si thosh që të firmosin atë që deshi Trumpi. Dhe Izraeli bëri njëjën e Kosovës. Pra ne po të shofësh, nuk kemi ngjarje lokale, por ne kemi shfaqje lokale të simptomë, me fjalë simptoma lokale të sëmundjes së madhe. Sot establishmenti liberal në botë është i tmerruar që Trumpi çdo ditë që të bëhet një gjyq, e lexoj në shtypin e tyre këto që po ju them. Domthon gazeta Tema kishte marrë një përkthim nga ato mediat e mëdha pro-liberale në botë dhe shpjegonte që çdo gjyq që si bën Trumpi aty vetëm shtojnë vota. Këta nuk dinë çfarë të bëjnë më. Dhe vetëm ajo që kanë gjetur ta vrasin Trumpin ose kush e di se çkan plan këta për të bërë këtë vit. Dhe unë i shoh të gjitha ngjarjet jo si një çështje lokale, po si një zjarr që kërkohet të hidhet në gjithë botën. Si tush nga palcaktuara, pikërisht si tush për të penguar avancimin e Trump. Këta ka nevojë për një virus që t'i mbyllë njerëzit në shtëpi. Pse? Që të votojnë me postë. Sepse me postë kanë me kollaj liberalët për të manipuluar vota, kanë vërtetuar se si dhe si qysh e bëjnë. Republikanët shkojnë votojnë, liberalët nuk shkojnë votojnë, atëherë ç'bëjnë? Marrin me postë dhe ai që s'do me votu voton për këta. Si në Shqipëri, ja kanë marrë dorën. Domethënë, koncepti është që ne dimë shumë që ata kanë ca hallë, ata duan të zgjidhin ca probleme. Një ka probleme që ta duan të zgjidhin, është problemi që njerëzit po votojnë me postë. Të votojnë me makina elektronike, ku ne dimë shumë mirë kush janë makinat elektronike, kush i kanë në pronësi dhe pse i kanë pronësi. Ne dimë shumë mirë që në botë ne tashmë mësuam me ngjarjet e vitit 2020 dhe në Izrael ne kemi një operacion ekstrem, si thosh të çuditshëm që nuk e priste kur kush shërbimet sekrete izraelite që marrin më të famshmët në botë, Mossad i famshëm. Ke pa filma? Po të lezosh për ditë media, e kupton që Mossadi është hynke agjensia, një nga agjensit më ekselente në botë, nuk din të gjë. Zero. Kështu është deklaruar deri tani. Po tani çfarë ndodh me shqiptarët, si ky është problemi? Se mua nuk më intereson shumë halli i serbëve, i izraelitëve, palestinezëve, ukrainezëve. Shqiptarët deri tani kanë bërë një rezolut, avokat, për çështjen e Kosovës. Jo, ata janë duke përleshur për një rezolutë. Janë duke përleshur për një rezolutë. Domethënë, ata janë duke uzi për gërmat e rezolutës, për fjalët e rezolutës, dhe faktikisht këtu për mua opozita ka drejtë që është e friksuar dhe që duhet luftojë fort për këtë rezolutën, sepse ne e pamë që qeveria shqiptare e shiti Kosovën zyrtarisht. Sikur tha konferenca e paqes, ata thosën në luftë. Kosova ka marrë luftën. Ata duan ta kthejnë prapë. Pra jemi, ata duan të kthejnë 99 për konferencë paqe, më kupton logjikën. Këtë e bën Rama sepse është i detyruar ta bëj. Ja u kërkon networku Soros. Rama nuk do guxonte kurrë ta bënte këtë deklaratë, po mos ishte Soros në lojë, sepse e di se çfarë kosto e ka në perceptimin që krijohet për të në Kosovë. Të paktën ai tek të donte ta mbronte këtë investim të vetin. Se shpunuar 30 vjet në media pro imazhin e Tiranës Kosovë. Të shkojnë në Kosovë, të shpifej biseda kur përmendesh Rama, sepse ata nuk kuptojnë asgjë. E lavdronin, jo të gjithë, një pjesë. Po, pjesa më e madhe e tyre në fakt. Ka pas një gënjesht, si thosh, një mashtrim kështu shumë cilësor në Kosovë. E vëre edhe tek analistët dhe kushdo tjetër që edhe këto që ne në Shqipëri quajmë si gabime, ndoshta ata i shohin si ndoshta padituri, nxitim. Po pra, Rama ka bërë vetvrasje me këtë konferencë e paqes dhe forin e veri. Pse? Çdo kosovar, çdo shqiptar i Kosovës në këtë moment e di që këtë kërkon fuqisë. Unë këtë kam thënë në këtë emision ka i vit që e them, që gjithë objektivi i konfliktit shpikur në Kosovë është shpikja e një konflikti për të detyruar situatën ndërkombëtare për të rikthyer standardet e vjetra në veri të Kosovës, që është Kfori dhe Uleksi. Dhe e dyta që është më e rëndësishmja është për të vërtetuar publikisht ndërkombëtarisht që shqiptarët dhe serbët në Kosovë nuk bashkëtojnë dot. Pra ka dështuar Republika e Pavarur e Kosovës prej 18 vjetësh që ekziston që të krijojë bashkëtesë, po për çfarë u bë Republika? Për të garantuar bashkëtesën dhe flamurin. Pse e vunë me pesë sy? Pse ajo që flamurin shqiptar? Për të garantuar bashkëtesën. Ndërkohë që në botë nuk gjen dot një minoritet më me shumë të drejta se serbët Kosovë. Nuk gjen dot në botë më shumë të drejta të minoritetit se sa kanë serbët Kosovë. Dhe dihet që atje nuk ka asnjë problem shqiptar, ka vetëm një problem që kanë krijuar serbët dhe e mbajnë gjallë serbët dhe e shpikin serbët. Dhe Rama në këtë moment thot konferencë paqe. Më fal, konferencë paqe me diskut. Kush dhe ku? Ç'pu ka qeveria serbe dhe qeveria e Kosovës për diskutuar se si do menaxhohet ajo gjë, kur ajo që është e qartësuar, e kanë kushtetut me ato drejta që kanë. Që do thot marrveshjet Serbi-Kosovë do të ishin marrveshje të cilat nuk kanë nevojë për konferenca paqe. Sepse konferenca paqes është ndërkombëtare, përfshihet dhe Rusia aty apo jo. Ndërkohë që aty e fare mirë dy palë
firmosin, zgjidhin një mosmarrveshje dhe mbaron këtu. Konferenca e paqes si do Ramë, është ajo që do Vučići. Sepse duan që të kthejnë ke memoria serbe që se kanë humbur luftën, vazhdojnë debatet. Vazhdojnë 20 vjet konferencë paqe për luftën, më kupton? Sepse çfarë është konferenca paqes? E ku ndodhet luftës apo jo? Një zgjidhje një lufte. Fal luftë ka marrë 99-ën. Pra lufta s'pas ka mbaruar. Pra serbët kanë 20 vjet që vazhdojnë luftën. Pra serbët lajnë ndërgjegjen e tyre kombëtare që se kanë humbur luftën dhe një koncept i konferencës paqes erdhi në konsenzus çdo gjë nga e para. Dhe kjo që po bën Rama është vetvrasje në dukje, po është i detyruar ta bëj. Sepse është Alex Soros pas. Pra është networku Soros pas, kur thot Rama, konferencë paqe, KFOR dhe ULEX. Dhe kam një vit që e pretendoj këtë gjë. Tani kthehemi në një problem shqiptar. Jo, dua të prek një problem shqiptar me Izraelin dhe me Palestinën. Dua ta prek të gjë se e kam parë në rrjetet sociale. Unë e mirë kuptoj, këtë do, që të shprehë si ti do i qefi vetë në rrjetin social, pra të që ai mendon. Raport me Palestinën, raport me palestinezët, Izraelin dhe Izraelit. Është drejtë e tij. Gabimi fillon në momentin kur këta kërkojnë llogari nga klasa politike, pse mban pozicionin pro-Izraelit. Dhe ky është idiotësi. Pse? Po çdo shtet, çdo politikan, e vetme gjë që duhet të bëjë në këtë botë, kur është në politikë, në çështjet ndërkombëtare, është të avantazhojë interesin e tij kombëtar. Pra kush është interesi im kombëtar kur luhet lojra të mëdha jashtë? Nuk ekziston, është një rrenë e madhe që ta kanë thënë. Që ekzistojnë rregullat e lojës në gjeopolitik. Nuk ka rregulla loje të ligjshmërisë në gjeopolitik. Ka vetëm interesa. Ka rregulla e lojës interesave, jo lojës së drejtësisë. Që do të thotë, nuk ka asnjë rëndësi në botë se kush është ky dhe kush është ai. E rëndësishme është të bëhet cili shtet ka interesa si ka dhe sa i ka. Dhe çdo shtet duhet luajë mbas të interesave. E vetmja gjë që stë, lënë të gabosh kur, mësuesi më i mirë, shkolla më e mirë, universiteti më i mirë, dija më e mirë, eksperienca më e mirë, që ti të ecësh drejt dhe të mos gabosh, që edhe kur të gabosh të kesh mundësi që 100% të korrigjosh, është ndjekës si fanar ndryçues i interesin tënd kombëtar. Këto budallëqet, jo po e drejta, jo po kjo, jo po drejta e njeriu të këto prralla, këto si hakush, sidomos shtetet e vogla. Shtetet e vogla, si thosh, janë të detyruar të luajnë gjithmonë në botën e përplasjeve të mëdha. Me interesin e tyre thelbësor, ku ata mbjetojnë. Dhe i gjithë ata që i drejtohen atyre, që merren me politikë, që ju pse s'mbroni palestinezin që ka shtypur, i ka vrarë, i ka bërë kështu me radh, janë komplet në botë tjetër, në planet tjetër, nuk kuptojnë asgjë nga politika. Në politikë, në gjeopolitikë, çdo kush e fitoreste vet. Dhe unë gjithmonë kam thënë, dhe në këtë emision ka rastisur 2010-ën kur po bësh marrveshja e Kosovës me Serbinë dhe njëja Izraelit ndaj Kosovës me kushtin e ambasadës të Republikës Kosovës në Jeruzalem. Pa. Mbani mend. Unë sa harroj kur të njëjtën fjalë kam thënë, të njëjtën fjalë do të them prapë pse? Sepse është e njëjta fjalë që di. Palestinezët janë treguar inteligjent që se kanë njohur Kosovën. Sepse nuk u intereson natyrë se çfarë mendojnë shqiptarët dhe çfarë bëjnë shqiptarët. Atyre u intereson çfarë bëjnë serbët. Dhe ata kanë qenë gjithmonë me ambasadorët e tyre në favor të Serbisë kundër Kosovës. Për arsyet e gjeopolitikës palestineze, për shkak të interesit tyre kombëtar. Ata kanë të drejtën kundër Kosovës. Jo sepse kanë ndonjë format, sepse është e kundërta. Ata duhet të mbrojnë Kosovën si mbrojnë veten, më kupton logjikën. Jo, po nuk i intereson në gjeopolitik pra, në grupin e interesave. Pse? Po Serbia është peshë për ta. Po Beogradi ka qenë gjithmonë një nga qendrat kryesore të promovimit të çështjes palestineze që kohë Titos. Me Arafatin dhe me gjithë tjerët. Që do thot, koncepti është që palestinezët din pse janë me serbët, e kuptojnë pse janë me serbët. Puna është se din shqiptarët që do jetë me palestinezët, e me Izraelin. Ky është gjithë budallëku. Palestinezët janë të ndërgjeshëm, janë të mençur, janë inteligjent, që janë pro-serbisë dhe kundër shqiptarëve. Shqiptarët nuk e kuptojnë dot pse janë me Palestinën, se e bën këtë për arsye emocionale. Unë e kuptoj popullin, populli bëj çfarë doj, nuk ka asnjë rëndësi. Unë po flas për ata që merren me argumentin politik. Me argumentin politik, bravo qof klasës shqiptare në Kosovë, bravo qof klasës shqiptare politike në Shqipni, pavarësisht çfarë mendime kam unë për ta, dhe asaj shqiptare në Maqedoni dhe asaj në Preshev, që u ditën pozicionohet. Pse? Po interesi jon kombëtar është Izraeli, nuk është Palestina. Interesi jon kombëtar u vërtetua me njohjen e Izraelit ndaj Kosovës. Që do të thotë, budallët duhet kuptojnë që nëse janë për çefin e tyre, janë shumë mirë, janë shumë inteligjent kur janë në rrjetet sociale për çefin e tyre. Po kur kërkojnë këta ata llogari për pjesën e politikës aty bën budallë. Ai është momenti që i kalon nga i mençur ke budallaj. Pse? Sepse duhet të kuptojnë që interesi jonë është interesi kombëtar. Ai që na intereson ne. Nuk janë marrëdhënie midis shteteve, si marrëdhënie emocionale midis popujve. Es ekzistojnë këto gjëra. Janë interesa.
dhe shqiptarët, duke u posicionuar pro Izraelit, janë posicionuar në kaun e dur të interesit tyre kombëtar azim tepër. Dhe unë i bëj thirrje çdo kujt që na dije këtu të mendoj me një mënyrë shumë thjeshtë. Interesi kombëtar i Shqipërisë kush është? Emocioni i tij ke kur është duke hongër, kur do pikë kafen, do të bëj mohabet me shokët. Jo, interesi kombëtar është që Shqipëria posicionohet në një botë në zjarr, ke palët si takojnë. Kemi bën gabime vazhdimisht në historinë, po këtë s'mund ta bëjmë këtu. Dhe fati mirë që gjithë janë okay. Dhe ne bëm një reagim dje si lëvizje shpreson në raport me ngjarjet. Madje bëm dhe një lidhje të si thosh të ngjashmërisë të diversionit të paramilitarëve terrorist serb në veritë Kosovës me mënyrën se si këta kishin rrëmbyer, kishin sulmuar njerëz të Hamasit në jug të Izraelit. Më kupton logjikën? Pra bëm një qasje, më kupton, bëm një ngjashmëri, por në thelb u përqendruam ka argumenti. Ne jemi në anën e durt të historisë, dimë se më kë jemi. Pse? Po ne kemi interese kombëtare. Interesi kombëtar përcakton Izraelin. Dhe i bëj thirrje të gjitha kuptojnë. Gjeopolitika nuk është sport, nuk është tifozeri. Faleminderit avokat. Faleminderit juve. Shumë kënaqësi bisedas bashku. Ndërkohë, shikues, ne shkojmë në këtë moment në pak minuta publicitet.